Leonida, të përshëndes, cilat janë detajet që ke mundur të mësosh rreth kësaj ngjarje, nga ishte nisur Ania dhe cili ishte distancioni i saj? Grupi prej 13 personash me së cilve edhe 6 mitur ishin nisur me një skaf rreth 6 metra të gjatë nga Shëngjini për të bërë një xhiro në det. Mirë po, në një moment skafi ka pësuar një defekt, përpasoj është pikur motori dhe ka dalë në gjendje të lirë në det duke e marrë rryma nga Shëngjini për ta sjellë në drejtim të qytetit të Durrësit pranë vendit të njohur si Kepi Rodonit. Fatmirësisht ata kanë lajmëruar me anë të sinjalit të SOS, anije të cilat patrullonin pranë bregut të Kepit Rodonit dhe të Shëngjinit, ku për fatin e tyre të mirë ka rastisur fare pranë patrullimit të sipër një skaf i policisë kufitare, i cili është afruar dhe më pas u ka dhënë ndihmën e parë. Më pas ka shkuar drejt të vendit të ngjarjes dhe një mjet lundrues i kapiteneris detare të portit të Durrësit, i cili është i posaçëm për evakuimin e personave të cilën ndodhen në rrezik, si kundër ishte dhe rasti i brëmshëm pra, kanë bërë evakuimin e 13 personave në drejtim të për të ndjerë në breg, ndërsa më pas një rimokrator ka tërhequr skafin e dalë jashtë përdorimit, duke dërguar drejt portit të detar të Durrësit atje ku po qëndron janë ankoruar tashmë. Personat të cilët të ndodheshin në këtë skaf të vogël, çuditërisht të hipësh në një skaf 13 persona, 6 prej tyre të mitur në një skaf shumë të vogël, pa pajisjet dhe pa mjetet e dhura, është një guxim shumë i madh, le të themi, por pronari i këtij skafi ka marrë të gjithë pasuajse të afërmit e tij, mes të cilëve dhe disa fëmijë, dhe ka parë të udhës për të bërë një... Pra, të gjitha ta ishin familjar me njëri tjetrin, Leonida, apo jo? Po, ishin familjar mes njëri tjetrin. A ke mundur të mësosh diçka më shumë? E kuptoj. A ke mundur të mësosh diçka më shumë nga dëshmitë që mund të kenë dhënë pikërisht të pranishmit në skaf, sepse e morën këtë rrugëtim dhe nga ana tjetër duke ndalur një prag tragjedie? Në fakt, po e thoni shumë mirë, një prag tragjedie, pasi mjeti lundrues ka pasur defekt dhe janë pikur motorët, në këtë kohë ka qenë në gjendje të lirë në det, por ka patur rryma shumë të fortë ambrëmin e dieshme në zonën veriore të qytetit të Durrësit, në mes Shëngjinit dhe Kepit Rodonit. Përpasoj, barka ose skafi është zhvendosur disa milje në drejtim të qytetit të Durrësit. Përpasoj, nëse nuk do të kishte ndodhur një patrull policisë kufitare, situata mund të ishte krejtësisht ndryshe. Mund të flisni për gjëra të tjera sot, por për fatmirë u ndodhen në afërsi të skafit ku po gjendej në rrezik kjo patrull e policisë kufitare, e cila u ka ardhur në ndihmë. Sipas dëshmisë të pronarit të këtij mjeti lundrues, pasi kanë dalë në det për të kënaqur familjarët e tij, pasi në një moment skafi ka dalë jashtë funksionit, të dy motorët e tij kam pushuar së punuari. Në këtë moment, ka thënë ai, jemi në ndjenjë rrezik, kemi lajmëruar rojet bregdetare dhe policinë kufitare. Policia kufitare dhe qendrën operacionale detare. Qendra operacionale detare është lidhur me policinë kufitare të Shëngjinit, e cila ishte ndodhej më afër në vendin ku ishte dhënë sinjali SOS, dhe përpasoj janë gjetur në harkun e pak minutave aty. Nëse do të ishin vunuar edhe pak, mund të kishim një situatë krejt ndryshe. A ke dieni, kishin i lek shpëtimi të miturit dhe të rriturit që mbarte ky skaf 13, prej të cilëve 6 ishin të mitur? Ai ishin skaf, Elisa, shumë i vogël, 6-7 metra, i cili nuk shërben për një ekipazh kaq shumë të madh në numër, siç janë 13 persona. Një pjesë e tyre ka patur një lek shpëtimi. Në momentet e ngjarjes ose të momentet kur është hasur problematika dhe incidenti, një lek shpëtimit u ambeshur fëmijëve, ndërsa pjesa tjetër janë gjendur pa mjete shpëtimi. E kuptoj. Falenderoj, Leonida Musaj. Falenderit juve.